Bie alarmi për rikthimin në Shqipëri të virusit AH1N1, i njohur edhe si gripi derit. Dy fëmijë dyshuan Elbasan si të prekur, duke rikthyer frikën e virusit vdekjeprurës, por drejtoria e shëndetit publik, Elvira Gjyra, në një intervistë për Ora News, thotë se analizat rrëzuan çdo aludim. Kanë shkuar dhe kanë bërë analizat e personave që janë të dyshuar për këtë lloj sëmundje dhe është verifikuar që ka qenë thjesht një grip sinor. Prusi është një tjetër sëmundje që shkaktoi alarm në vend këtë fillim janari, me 27 raste që mbetën të izoluara vetëm në Tiranë. Në rrethin e Elbasanit nuk kemi asnjë rast të sëmundjes së prusit. Por bashkë me frusin u rikthye edhe debati për vaksinën kundër sëmundjes. Një pjesë e prindërve refuzojnë të vaksinojnë të vegjëlit e tyre për shkak të frikës së konsideruar legjendë urbane të pasojave tek fëmijët. Fenomeni vihet të re edhe në konsultoret e Elbasanit. Deri para pak kohësh kanë hezituar për arsye sepse kanë pas frikën e autizmit. Ndërkohë, qendrat spitalore në të gjithë vendin vijojnë të përballen me fluks pacientësh të prekur nga viruset gripale, por vendi nuk është në epidemi.